Delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri ka reaguar lidhur me debatin e hapur mbi ndryshimin e nenit të ekstradimit në kodin e procedurës penale. Duke ju përgjigjur interesimit të zërit Amerikës për këtë çështje, delegacioni i Bashkimit Evropian deklaroi se ka patur variante të ndryshme rreth nenit 491F të kodit të procedurës penale. Delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri ka reaguar lidhur me debatin e hapur mbi ndryshimin e nenit për ekstradimet në kodin e procedurës penale. Duke ju përgjigjur interesimit të zërit Amerikës për këtë çështje, duke qenë se gjithë procesi i reformës në drejtësi dhe paketa ligjeve shoqëruese u asistua ngushtësisht edhe nga misioni evropian Euralius, delegacioni i Bashkimit Evropian sqaroi se ka patur variante të ndryshme rreth nenit 499F të kodit të procedurës penale që janë diskutuar nga grupi punës për shikimin e kodit të procedurës penale, pjesë e të cilit ka qenë dhe Euralius deri në martimin e ndryshimit të kodit më 30 mars 2017. Thelbi varianteve të ndryshme mbeti i pandryshuar gjatë gjithë diskutimeve përfshirë dhe variantin përfundimtar të miratuar të nenit 491 të kodit. Kjo çështje u hap nga Partia Demokratike si pjesë e akuzave që ja ka ngritur ndaj ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj lidhur me të vëllain e tij, të arrestuar në Italinë në vitin 2002 më pas të dënuar në vitin 2012 me 7 vjet e 2 muaj burg për pjesëmarrje në një organizatë kriminale që merre me trafikun e drogës. Sipas opozitës, në cilësinë e kryetarit të Komisionit Parlamentar të Ligjeve, zoti Xhafaj ka ndërhyrë duke bërë një ndryshim që sipas opozitës mbron direkt të vëllain e tij, gjë e cila është hedhur poshtë nga socialistët. Pika që është thuar në nenin për ekstradimet dhe që është aktualisht në fuqi parashikon se ekstradimi nuk mund të kryhet kur personi kërkuar është dënuar në mungesë me parashtim të rastit ku shteti kërkues jep garanci për shikimin e vendimit. Sipas opozitës, një formulim i tillë pamundson ekstradimin e vëllait të tij, Agron Xhafaj, të dënuar me vendim gjyqësor të formës së përer nga gjykata italiane e kasacionit, si dhe pamundson njohjen e vendimit nga drejtësia shqiptare në mënyrë që vëllai i tij, Agron Xhafaj, të mos bëjë asnjë ditë burg as në Shqipëri nga dënimi i tij nga drejtësia italiane për trafik droge. Në shpjegimin dhënë zërit Amerikës, delegacioni i Bashkimit Evropian shprehet se neni 491 i miratuar i kodit garanton se personi i cili është gjykuar dhe dënuar në mungesë ka mundësinë që të ketë një shqyrtim të çështjes në praninë të tij përpara gjykatës. Kjo mas është në përputhje me standardet evropiane të përcaktuara nga Gjykata Evropiane të Drejtave të Njeriut, Konventa Evropiane për ekstradimin dhe vendimi kuadër i Bashkimit Evropian për urdhër arrestin evropian.